Donald Veshaj dhe Bora Zemani janë dy njerëzit më të përfolur në botën e showbizit. Historia e tyre dashurisë zinte vend në çdo media shqiptare. Pas ndarjes së tyre së fundmi ka thashë theme se të dy janë rikthyer me njëri tjetrin. Por siç duket, ish gazetarja sportive bashkë me ish të dashurin kanë lënë kujtime të bukura dhe tek Xhevdet Muzhaqi. Përgjesi stadiumit Elbasan Arena ka kujtuar korrikun e vitit 2019, kur Bora dhe Donardi bashkë me Romeon vizitonin impiantin Elbasanas. Muzhaqi përfitonte të bënte edhe një fotografi me ta që e ka shpërndar në rrjetet sociale. Me Borën dhe aktorën e Alpazar shkruante para 3 vitesh ai në diçiturën e fotos. Tashmë kur çifti përflitet më shumë se kur, përgjesi stadiumit rikthen fotot ku ata ndodheshin pranë njëri tjetrit.